Shikues të nderuar, assalamu alaikum. Si çdo javë takohemi sërish në emisionin e radhës në dëshmitë e profecisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë emision do të flasim mbi Kur'anin, si një mrekulli shkencore, por dhe si një lajmërues mbi lajmet e fsheta. Si në çdo emision kemi të ftuar në studio Hoxhën e nderuar, Hoxhën Ismail Bardhoshi, që ju uroj mirëseardhje. Hoxh, assalamu alaikum, mirëseardhje. Wa alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh, mirëse u gjetëm. Hoxh, në emisionin e kaluar përmendëm disa fakte dhe dëshmi që flasin mbi mrekulli shkencore të Kuranit. Dohet të pyesja edhe për fazat e zhvillimit të embrionit të njerëzit. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Lavdia i takon Allahut të lartësuar, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi njeriu më të mirë, të dërguarin ton Muhammedin, për familjen e tij, shokët e tij dhe për gjithë ata të cilët ecin në udhën e Muhammedit deri në ditën e gjykimit. Kurani i madhërueshëm është drita që solli Allahu i lartësuar për të nxjerrë njerëzit nga errësira, për të treguar njerëzve rrugën e tij. Kurani është libri i Zotit dhe si i till ai përmban shenja dhe tregues që tregon se është libri i Zotit. Nuk është sajes njerëzore, por është libër hyjnor, libër i shpallur nga Allahu subhanahu wa taala. Në këtë kontekst, Allahu i lartësuar ka dhënë dhe disa të dhëna shkencore, të cilat përputhen me zbulimet e fundit shkencore. Kuptohet që në emisionin e kaluar u përmendën disa gjëra të tilla dhe edhe fazat e zhvillimit të embrionit njerëzor janë përmendur në Kur'an. Në kohën kur u zbrit Kur'ani fisnik, nuk mund të vëzhgohej në hollësi zhvillimi i embrionit njerëzor. Ishte e pamundur që të njiheshin të gjitha fazat në cilat kalon foshnja në barkun e nënës. Por Kurani fisnik na bën një përshkrim me të vërtetë madhështor dhe shumë domethënës. Allahu i lartësuar thot në surën El-Mu'minun: "Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Ne e krijuam njeriu nga balta, dheri së cilës u morë nga e gjithë toka. Origjina e njeriu është dheri, njeriu parë është krijuar nga dheri, Ademi alayhis salam. Dheri u bë baltë dhe me këtë baltë u formua Ademi alayhis salam, pastaj Allahu lartësua i dha shpirt. Ndërsa pasardhësit e Ademit i krijohen nga një pikë fare, nga spermatozoidi i mashkullit, i cili bashkohet me vezën e femrës, fekondon vezën e femrës. Allahu subhanahu wa ta'ala prandaj përmend në Kur'an që pasardhësit e Ademit janë krijuar nga një pikë fare e cila zë vend në mitër, fi qararin mekin, në një vend të sigurt ku ajo zë vend. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, e pastaj thot Allahu i lartësuar, ne pikën e farës e shndërrojmë në një copë gjaku të mbiksur, e cila në gjuhën e Kuranit quhet alaqa. Dhe këtë copë gjaku të mbiksur, thot më pas në një fazë tjetër, e shndërrojmë në një copë e cila është ngjashme me një copë të kafshuar. Thumma khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama, e pastaj thot Allahu i lartësuar, këtë copën, do të foshnjën e ne e shndërrojmë, e cila foshnjën që duket si një copë e kafshuar, ne thot e shndërrojmë në eshtra, në kocka. E pastaj kockat i veshim me mish, thumma kasawna al-idham lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar. E pastaj thot ne i japim natyrë tjetër krijimit, duke i dhënë shpirt,
foshnjës, fetebarek Allahu ahsenul khaliqin, i madhruar është Allahu, krijuesi më i mirë. Në këto ajet Allahu i lartuar ka folur për fazat e zhvillimit të embrionit njerëzor, një pikë fare, një copë gjaku e mpiksur, pastaj në formën e një copë mishi të kafshuar, pastaj krijohen kockat e pastaj vishen me mish, pastaj jepet edhe shpirt foshnjës. Në fazën që quhet alaqa, alaqa në gjuhën arabe merr kuptimin diçka e varur. Alaqa quhet edhe shushunja. Dhe alaqa merr edhe kuptimin copë gjaku e mpiksur. Dhe në fakt po të vërejmë realitetin e kësaj faze të zhvillimit të embrionit njerëzor përputhet me këto domethënie që ka kjo fjalë. E para ajo është diçka e varur në mitrën e nënës, domethënë embrioni është i varur në mitrën e nënës në këtë fazë. E dyta është një copë gjaku e mpiksur, sepse në ditët e para ose në javët e para nuk ka qarkullim të gjakut në embrion tek foshnja. Dhe e treta furnizohet me gjak foshnja, furnizohet me gjak nga nëna. Ashtu sikur se shushunja që varet ose ngulet në trupin e një qenie të gjallë dhe thith gjak prej saj, furnizohet dhe mbahet prej saj. Pastaj Allahu i lartësuar ka përmendur dhe fazat e tjera të zhvillimit, siç është al-mudgha. Al-mudgha është ngjashme me një copë mishi të kafshuar, po të marrë ngjashme për shembull me një çamçakez që, domthonë, nëse do ta kafshojmë, do të vërejmë domosë se si janë dhëmbët në të. Po kështu, domethënë, ka një fazë të zhvillimit të foshnjës, e cila është e ngjashme me këtë shembull që e përmenda. Për shkak të rruazave të shtyllës korrizore, domethënë duket sikur ajo copa është si e kafshuar me fjalë. E pra Allahu subhanahu wa taala na ka dhënë disa detaja mbi zhvillimin e embrionit njerëzor, të cilat në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk mund të dalloheshin me këtë imtësi. Këtë lajm, këtë përshkrim Allahu i lartësuar e ka bërë në Kur'an dhe ai përputhet me zbulimet apo me gjërat të cilat janë vërtetuar në kohën tonë. Shka tregon se Kur'ani është libri i Allahut subhanahu wa taala, sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këto gjëra nuk mund t'i sillte nga vetvetja. Allahu i lartësuar që krijon njeriu, që ndron fazat e zhvillimit të embrionit njerëzor, Allahu që ka vënë këtë ligjsi, ai ka shpallur Kur'anin, prandaj edhe të dhënat e Kur'anit fisnik përputhen me realitetin e zhvillimit të embrionit njerëzor. Por Kur'ani flet edhe për trurin, një aspekt tjetër që flet për njeriu dhe krijimin e tij, por pjesa paraballore, si e përmend Kur'ani këtë pjesë? Allahu lartësuar në Kur'an në surën Alaq ka folur për një person që pengonte Muhamedit sallallahu alajhi wasallam të falte namaz, bënte ibadet. Dhe duke e paralajmëruar atë për dënim, për ndëshkim të rrept dhe për faktin që ai nuk mundte të pengonte Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe të realizonte qëllimin e tij, Allahu lartësuar ka përmendur pjesën e përparme të kokës. Dhe e ka përshkruar atë si mëkatare dhe gabimtare, gjunaqare. Dhe në fakt, pjesa paraballore e trurit është përgjegjëse për motivimin, projektimin e lëvizjeve, të angazhimeve, apo dhe të krimeve dhe fajeve që kryen njeriu. Allahu i lartësuar thotë, kella, le illem jentehi le nesfe ambin nasia. Nuk do të bëhet ashtu si që mendon Ebu Gjehli. Ebu Gjehli ishte një armiki përbetuar i Muhammed a.s. përpiqet të pengonte nga ibadeti, nga fare namazit, nga sejdja. Dhe Allahu lartësuar thot, kur nuk do të arri që të dëmtoj Ebu Gjehli Muhammed a.s. Nuk do të arri që të pengoj. Nuk do të realizohet ajo që thot aji. Nësa ju nuk do të heqë dorë, ne thë do të kapim për pjesë, do të kapim për nasje,
pjesën e përparme të kokës. Kjo nasje e cila është ke adhibetin khatje, gënjeshtare dhe gjunahqare. Pse ka përmendur Allahu lartësuar që pjesa e përparme e kokës është gënjeshtare dhe mëkatare? Këtu ka një sekret. Kjo tregon për faktin që pjesa paraballore e trurit është përgjegjëse për motivimin, për projektimin e fajeve, gjunaheve, krimeve, angazhimeve, lëvizjeve të njerëzit. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala ka përmendur këtë gjë. Hoxh, dihet që toka është sferike dhe e rrumbullakët dhe e shtypur në pole. A ka ndonjë ajet në Kur'an që flet për këtë? Toka është e rrumbullakët, por e shtypur në pole. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'an: "E fela yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun?" A nuk e vrejnë ata se ne do të thonë kemi bërë që toka të paksohet në skajet e saj? Kuptimi i drejt për drejt që kanë dhënë komentuesit e Kuranit është se paksohen territoret e qafirave, do të thonë me humbje dhe disfatat që psojnë në skajet e tokës. Por ne kemi parasysh faktin që toka është rrumbullaket, një fakt për cilin tregon edhe një ajet tjetër i Kuranit fisnik. Dhe gjithashtu dihet, do të thonë, në kohën tonë është e qartë që toka është e shtypur në dy polet e saj, është në formë sferike. Kështu që kjo lët kuptohet se toka, do të thonë ky ajet Kuranit, lët kuptohet se toka në skajet e saj është e shtypur, është e mangët dhe nuk është plotësisht e rrumullakët ashtu siç mund të mendonin njerëzit, do të thonë në një të shkuar. Hoxh, natyrisht përmendja dhe trajtimi i mrekullive shkencore do ta merrte shumë kohë, por një aspekt tjetër i Kuranit është dhe parlajmërimi dhe dhënia e lajmeve që profeti s.a.s.l. dhe populli i tij nuk i dinte më përpara. Dëshironim të na sqaronit më mirë këtë fakt. Kurani ka përmendur dhe shumë lajme të cilët nuk i dinte Muhamedi a.s.l. dhe populli i tij. Nuk kishte nga të mësonte Muhamedi a.s.l. dhe as populli i tij. Këto lajme kanë burim hyjnor, ato i ka dhënë vetë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ky është një nga aspektet e mrekullisë së Kuranit, se siç u përmend në një emision të kaluar, Kurani fisnik është mrekullia më e madhe që solli i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wasalam. Është një mrekulli e prekshme, e gjallë, është mes nesh, është treguesi më i madh i profecisë të dërguarit ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për nga ndërtimi gjuhësor, stili i lartë dhe i paarritshëm gjuhësor, aspekti tjetër, legjislacioni madhështor dhe i mrekullueshëm e sfiduesi i Kuranit fisnik, që është i përshtatshëm për çdo kohë dhe çdo vend dhe që sjell të mira për njeriu në këtë botë dhe në ditën e gjykimit, është në dobi dhe në të mirën e njeriu për çdo kohë, për çdo vend, si për këtë botë dhe për ditën e gjykimit. Dhe gjithashtu mrekullitë shkencore të Kuranit, të dhënat shkencore, pra të dhënat të cilat përputhen me zbulimet e shkencës moderne, nuk diskutohet. Kurani nuk është një libër shkencor, nuk është libër fizike, kimie dhe biologjie, nuk është një libër statistikor, me kuptimin që domethënë nuk duhet të hamendsoj njeriu se në Kuran do të gjej statistika mbi gjithçka. Kurani është domthonë si ashtu siç e ka përkufizuar Allahu lecu në Kur'an, është udhërfyes, është dritë, na tregon rrugën e Zotit. Por Allahu lecu ka sjell disa treguar, disa shenja në Kur'an për të sfiduar dhe njerëzit e shkencës, për t'u treguar edhe atyre, sepse se Kur'ani është fjalë Allahut të lartësuar. E prandaj nuk na përmend gjithçka mbi gjeologjinë, nuk na përmend gjitha të dhënat gjeologjike dhe gjeografike të tokës, por ama ka dhënë disa dhëna. Për shembull, mbi rrumullaksinë e tokës, faktin që malet janë kunja për tokën, stabilizojnë korën e tokës që mos jetë luhatshme dhe për rrjedhim jeta të bëhet e pamundur. Ne ka folur për shembull për rrejt.
ka folur për dhe shumë gjëra të tjera. Këto janë tregues që Kurani është fjalë e Allahut, është fjalë e Allahut subhanahu wa taala. Një aspekt tjetër janë dhe lajmet që Allahu i lartësuar i ka përmendur në Kur'an dhe që në fakt nuk i dinte Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe populli i tij dhe nuk kishin nga ti merrin këto lloj lajmesh. Kështu që këto lajme që ka dhënë Kurani janë vetëse lajme me burim hyjnor, janë lajme nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَّارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Ti nuk e lexuar ndonjë libër para Kur'anit dhe as nuk e ke shkruar me të djathën tënde, se po të kishe lexuar ndonjë libër para Kur'anit, po sikur ti të dije të shkruaje dhe të lexoje dhe të shkruaje, pra atëherë njerëzit do të dyshonin. Njerëzit zullumqar, njerëzit që nuk e pranojnë të vërtetën, ata që refuzojnë të vërtetën me kokëforci, do të dyshonin. Por Muhamedi alayhi salatu wasallam nuk ka lexuar ndonjë libër. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk dinte të shkruante dhe të lexonte. Allahu i lartësuar në Kur'an na ka treguar rreth Ademit, hyrjes së tij në xhenet, daljes së tij në xhenet, ngrënies prej pemës, pasojave që solli kjo pastaj. Allahu i lartësuar ka folur për profetët, për tregimet e profetëve, për popujt e zhdukur. Allahu i lartësuar ka folur në Kur'an për Dhulqarnejnin, për Ya'xhujut dhe Ma'xhujut. Ka folur mbi zanafillin e krijimit, krijimit të qiejve dhe tokës, krijimit të njerëzit, krijimit të xhinve. Ka folur edhe për melajket, ka përmendur mjaft gjëra. Këto gjëra nga do t'i sillte i dërguari i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një njeri që nuk dinte të shkruante, nuk ishte lexuar ndonjë libër më përpara. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'an tregimet e profetëve, hollësirat e jetës së tyre, ngjarjet e jetës së tyre. Për shembull, Allahu i lartësuar pasi ka treguar tregimin, rrëfimin e Nuhut në surën Hud, thotë: tilke min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Kto jan rrëfimet e fshehta të cilat ne ti shpallim ty, as ti dhe as populli yt para teje nuk i dinte këto gjëra, këto lajme. Përfundimi mirë, prandaj bëj durim, se përfundimi mirë do të jetë për njerëz të devotshëm. Këto lajme Allahu i lartësuar ka dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në kur ishte në Mekë. Këto gjëra dhe Allahu i lartësuar e urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të bëj durim, duke thirrur njerëzën në fenë e Allahut, se përfundimi i mirë do të takojë njerëzve të devotshëm. Dhe në fakt Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me pasuesit e tij triumfuan, u mëkëmbën në tokë, Islami u përhap, muslimanët bën shtet. Dhe u përhap drita e Allahut të lartësuar në tokë, ndërsa kundërshtarët e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam u shuan. Dhe kjo ka përndodhur përgjithmonë, sepse kjo fe është feja e Allahut. Kurani është drita e Allahut subhanahu wa taala dhe Allahu subhanahu wa taala do ta përhap dritën e tij. Nuk mundet kush që të bllokojë rrezet e diellit. Hoxh, shkëputemi për pak çaste për të rikthyer sërish. Shikues të nderuar, shkëputemi për pak çaste për të rikthyer sërish në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar bisedën tonë. Shikues të nderuar, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar bisedën tonë mbi lajmet e fshehtat që ka përmendur Kurani. Po, Kurani ka paralajmëruar edhe për gjërat që do ndodhin në të ardhmen. Dhe janë plotësuar pikërisht siç ka paralajmëruar Kurani. Çfarë tregon kjo dhe a mund na përmendni disa prej tyre? Kurani është një libër që flet për çfarë ka ndodhur dhe që tregon se çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Fihi khabaru min qablikum wa naba'u min ba'dikum. Kurani tregon çfarë ka ndodhur dhe gjithashtu na flet edhe për çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Në këtë kontekst, Allahu subhanahu wa taala ka treguar se do të triumfonte Islami dhe do të mposhteshin kundërshtarët e Islamit.
Gjithashtu Allahu lartuar ka përmendur në Kur'an se Muhamedi alayhisalatu wassalam bashkë me shokët e tij do të hynin në Mekë pas disa viteve në mërgim dhe ata hynë në Mekë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur gjithashtu në Kur'an se Romakët do të arrinin të thyenin Persët. Dhe këto lajme u përmbushën ashtu sikur se i kishe përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu lartuar ka përmendur gjithashtu në Kur'an se do të shpartalloheshin qafirat, do të shpartalloheshin qafirat dhe ata u shpartalluan në luftën e Bedrit. Muslimanët e fituan betejën e Bedrit. Hoxh, për të sqaruar më qartësisht to lajme që ka paralajmëruar Kurani dhe janë plotësuar pikërisht ashtu siç ka paralajmëruar. Çfarë flet Kurani dhe çfarë thot Kurani për triumfin e Islamit? Allahu lartësuar thot në Kur'an huwalladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa law kariha al-mushrikun. Allahu lartësuar është ai i cili e dërgoi të dërguarin e tij me të vërtetën, me udhëzimin dhe të vërtetën, do të thënë me fenë e drejtë, në mënyrë që të bëjë që feja islame, feja e tij të triumfoj mbi të gjitha fetë e tjera, qoftë edhe nëse e urrejnë diçka të tillë idhujtarët. Allahu lartuar bëri të mundur që Islami të ngadhnjej, të përhapet. Dhe në pak vite, në gadishën arabik u shtri Islami, u shua idhujtaria, njerëzit pranuan Islamin. Më pas, muslimanët e mbajtën flamurin la ilaha illallah, flamurin e Islamit dhe e përhapën fjalën e Allahut, e përhapën fejën e Allahut, e përhapën dritën e Zotit Islamin në drejtim të lindjes dhe të perëndimit, në skaje të ndryshme të tokës. Dhe ushtri Islami derisa arriti dhe në viset tona. Islami u përhap në drejtim të perëndimit derisa arriti në Evropë. Dhe Spanja e Portugalia kanë qenë për 8 shekuj vende islame. Pastaj, masi krishterët arritën të merrnin Spanjën dhe Portugalinë, kanë bërë luftra të shumta dhe përpjekje të mëdha që të pushtonin El Maghribul Arabi, pjesën perëndimore të Arabisë, që është Maroku, Algjeria, Tunizia, por nuk arritën që t'i pushtojnë këto vende. Muslimanët bënë rezistencë, u përpoqën që të merrnin Anadolin dhe Ballkanin, por muslimanët mbijetuan dhe vazhdojnë e sot kësaj ditë në Ballkan dhe në Turqi, në Anadol. Gjithashtu u bë përpjekje e madhe për të pushtuar Mekën dhe Medinën, për të pushtuar Palestinën, edhe pse u shekullin e fundit është vendosur Izraelin në Palestinë, por muslimanët vazhdojnë të rezistojnë edhe sot e kësaj ditë në Palestinë nuk janë zhdukur. Dhe përpjekja e ummetit islam për të rikthyer ose për të mëkëmbur është në vazhdim. E rëndësishme feja islame, siç ka përmendur Allahu i lartësuar, u përhap, triumfoi. Dhe sidomos në drejtim të lindjes dhe në perëndimit. Në drejtim të lindjes, muslimanët arritën deri në Kinë, deri në Japoni. Gjithashtu kanë arritur, domethënë, vende të ndryshme në drejtim veriut dhe në drejtim të jugut, por më së shumti Islami është shtrirë në drejtim të lindjes, duke marrë si pikë referimi Arabin, në drejtim të lindjes dhe në drejtim të perëndimit. Këtë profetësi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka përmendur në një hadith të saktë që e shënon muslimin në sahihun e tij. Pra Muhamedi alayhi sallatu wasallam ka përmendur një hadith: Inna Allaha zawali al-ardha fa uritu masharqaha wa magharibaha wa in mulka ummati sayablughu ma zuwiya li minha. Thot Muhamedi alayhi sallatu wasallam, Allahu i lartësuar ma bëri të mundur që të shikoj tokën të mbledhur si lëmsh, grumbull. Dhe thot unë pash lindje dhe perëndimit e tokës. Dhe thot pushteti, mbretëria i ummetit tim do të shtrihet deri aty ku unë arrita të shikoja. Dhe në fakt më së shumti ummeti islam, feja islame u shtri në drejtim të lindjes dhe të perëndimit duke marrë si pikë referimi Arabin. E pra Allahu i lartësuar pati lajmëruar në Kur'an se Islami do të triumfonte. Dhe në fakt Islami triumfoi. Janë zhvilluar shumë beteja për të shuar muslimanët.
Jam bërë përpjekje të mëdha për të shuar, po marrim rastin, do më thënë, betejat e shumëta që u bën për shfarosjen e muslimanëve në Medinë. Të gjitha kanë dështuar. Betejat që u zhvilluan pas vdekjes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dezertuan disa fisa arabe. Mblodhën një numër shumë të madh. Madje, domethënë më shumë se sa pjesëmarrësit në betejë nga muslimanët. Muslimanët korrën sukses, vendosën sigurinë dhe stabilitetin në Arabi. Pastaj betejat e forta dhe të mëdha që kanë zhvilluar me persët dhe me romakët. Domthon kryesisht muslimanët në betejat që kanë zhvilluar me kundërshtarët e tyre kanë qenë në pakic. Dhe po të nisemi nga aspekti material, nga numri, muslimanët duhet ishin shuar, por Allahu i ka ndihmuar. Allahu ka ndihmuar fenë e tij. Dhe muslimanët arritën që të përhapin fenë e Allahut subhanahu wa taala. Hoxh, çfarë flet Allahu në Kur'an në lidhje me hyrjen e profetit sallallahu alejhi wasallam dhe shokëve të tij në Mekë? Allahu subhanahu wa taala në Kur'an ka dhënë lajmin se Muhamedi sallallahu alejhi wasallam dhe shokët e tij do të hynin në Mekë të sigurt. Aty në Mekë do të ruanin kokat e tyre ose do t'i qethnin. Në fakt që një ëndër që pa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se do të hynin në Mekë. Muslimanët jetuan si mërgimtar në Medinë për disa vite. Ishin të përmalluar të shkonin në Mekë, sidomos muhaxhirët, të shkonin në vendlindjet e tyre dhe të kryenin atje ritin e umres, domethënë vizitës së Kabes. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shikon këtë ëndër dhe ua tregon shokëve të tij se do të hynin. Allahu i lartësuar e ka përmendur këtë fakt në Kur'an dhe kjo gjë u realizua. Allahu i lartësuar thot: "Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun." Fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Allahu lartuar ia përmbushi në realitet ëndrën të dërguarit të tij. Ju do të hyni në Mesjidul Haram. Mesjidul Haram është Kaaba, xhamia e Kaabes në Mekë. Të sigurt do të ruani kokat tuaja ose do t'i qethni ato. Ky është një nga ritet e vizitës në Mekë. Muhalliqin ru'usakum wa muqassirin la takhafun, nuk keni për të patur frikë. Dhe në fakt muslimanët nisen në vitin e 6 të Hijretit, sipas kalendarit Hijri. Arrin deri në Hudejbije. Aty bllokohen për të hyrë në Mekë, por lidhen një pakt. Muslimanët lidhen një pakt paqe me Qureshët. Dhe një nga pikat e paktit ishte se muslimanët do të lejoheshin që të hynin në Mekë në vitin e ardhshëm, që i bie viti i 7 sipas kalendarit Hijri, do të bonin vizitë në Mekë, do të qëndronin aty për 3 ditë dhe nuk do të merrnin armatim me vete përveç shpatave në këllëf. Dhe në fakt kështu ndodhi në vitin e 7 Hijrit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në përputhje me paktin e lidhur bashkë me shokët e tij hynë në Mekë, kryen umren edhe pastaj u kthyen. Kështu u përmbush ëndra që kishte parë dërguar Allahut Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe u përmbush dhe lajmi që kishte dhënë Allahu i lartësuar në Kur'an në surën El-Feth. Hoxh, Allahu ka njoftuar në Kur'an që muslimanët do të jenë më këmbës të tokës. A është realizuar dhe nëse po, kur është realizuar? Allahu i lartësuar ka njoftuar në Kur'an se do të mëkëmbte në tokë besimtarët, punëmirët. Dhe në fakt kjo gjë u bë realitet. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allahu ju ka premtuar atyre që besuan për jush dhe që bën punë të mira, se do t'i mëkëm në tokë, do t'i bëj udhëheqës në tokë. Ashtu sikur se mëkëmbi ata para jush. Dhe gjithashtu se do t'a forcoj fejnë e ti
në tokë dhe se do t'u androj frikën në siguri. Kjo sepse ata më adhurojnë mua dhe nuk më bëjnë mua shok asgjë. Allahu i lartësuar i më këmbi muslimanët në tokë. Profetët dhe shokët e tij arritën të bënin shtet dhe të më këmbi islami. Më pas muslimanët arritën që të zgjerojnë fitoret, të zgjerojnë pushtetin, të vendosin sigurinë, të vendosin ligjin e Zotit, të përhapin dritën, të promovojnë vlerat, të tregojnë njerëzit vërtetën, të ndërtojnë familje, të ruajnë lidhjet farefisnore, të mësojnë njerëzve të vërtetën, të mësojnë njerëzve fenë Allahut të lartësuar. Edhe kështu vazhduan muslimanët për shekuj, të udhëheqin botën, të qeverisin. Ky është realitet në sajt besimit dhe të punëve të mira. Së pari, kjo është një shenjë se Kurani është fjalë Allah, fjalë Allahut të lartësuar. Se Allahu pati i lajmëruar se do t'i mëkëmbte muslimanët ashtu siç pati mëkëmbuj ummet, pati mëkëmbur ummete para ummetit islam, para bashkësisë muslimane. Dhe kjo gjë u bë realitet. E dyta, nëse muslimanët duan që Allahu i lartësuar t'i rimëkëmb në tokë, të marrin edhe një herë rolin si udhëheqës të botës, duhet që t'i kthehen besimit pastër islam. Duhet që besimin dhe dijen t'a kthejnë punë të mira. Do më thënë, me besim dhe me punë të mira, muslimanët do të mëkëmbën në tokë, ashtu sigur se e ka përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet të Kur'anit fisnik. Të shumë ta kanë qenë përpjekjet për të mos lejuar që muslimanët të bëjnë shtetë, që muslimanët të mëkëmbën, por kanë dështuar të gjitha. Përpjekjet e Qurayshëve për të çuar muslimanët dhe për të vrarë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dështuan. Përpjekjet e Qurayshëve me gjithë aleatët e tyre, me 10,000 forca për të shfarosur muslimanët në Medinë dështuan. Përpjekjet e fisëve renegate për të shfarosur muslimanët dështuan. Përpjekja e perandorisë romake me rreth 200,000 forca për të shfarosur muslimanët në Medinë ka dështuar. Përpjekjet e perandorisë perse, një perandori e madhe me ushtrirë shumë të gjerë që kishin fituar dhe një betejë kundër persëve, kundër romakëve apo ndoshta edhe më shumë. Kundër muslimanëve pra dështuan dhe përpjekjet e persëve dhe kështu me radhë. Përpjekjet e sekteve batinie që depërtuan mes të muslimanëve për t'i luftuar nga brenda kanë dështuar. Kurani është i gjallë, ummeti islam është në jetë, edhe pse ummeti islam ka ca smundje, ka ca probleme, po do të çrohet prej tyre. Dhe do dali shëndetshëm prej tyre. Përpjekjet që bën ushtritë kryqëzatave për të çuar ummetin islam, betejë dy shekullore, domethënë gjatë dy shekujsh u bën shumë betejë për shfarosjen e ummetit islam. Por ato u thyen mongolët arritën domethënë që të marrin një pjesë të madhe të botës. Në Bagdad kanë vrarë dhe rreth 1 milion njerëz, kanë arritur deri në Damask, por nuk arritën ta marrin Egjiptin. U thyen disa betejë me muslimanët dhe një pjesë e madhe e ushtrisë mongolëve u kthyen musliman. Kjo është aftësia e çuditshme e islamit dhe ummetit islam, që dhe armiku dhe kundërshtarin arrin që ta përfshijë në kulturën, në qytetërimin e vet dhe u bën musliman. E pra, kështu do të dështojnë gjitha përpjekjet për të çuar islamin, për të çuar dritën e Allahut dhe Allahu lartësuar ka për ta më këmbur fenë e tij. Shtrirja dhe përhapja e gjerë e islamit tregon që Kurani është libri i Allahut, tregon që Muhamedi alayhisalam është i dërguar i Zotit, se nuk ka mundësi që Allahu i lartësuar të përkrah, të mbështesë një njeri që flet në emër të tij, e t'i jap vetë sukses, e ndërkohë ai është i rrejshëm. Kjo s'është e mundur, se Allahu është i urtë, ai është i lavdishëm, veprimet e tij janë të lavdishme, dhe nuk do të ishte përshtatshme me lavdin, me urtësinë e Allahut, me diturinë e tij, me mëshirën e tij, me drejtsinë e tij, që të lindë një njeri që flet rrejshëm dhe me gënjeshtra në emër të tij dhe ta favorizonte e çpartallonte kundërshtarët e tij. Ky zot ishte e mundur, përderisa Allahu i ka dhënë sukses Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo tregon që feja e tij është dritë e Zotit dhe ajo ka për të përhapur dhe nuk ka kush që mund ta shuajë këtë dritë. Hoqë, për shkak të minutazhit duhet të ndërpresim të emisionin për të ritakuar në emisionet e tjera. Shikues të nderuar, ne do ndërpritemi këtu për të takuar në emisionet e radhës për të vazhduar bisedën dhe emisionin e cikleve dëshmit e profetisë e Muhamedi sallallahu aleyhu sallem. Dhe në emisionin e radhës, e selamu aleykum.
Thank you.